Përshëndetje në zënës të dashur, po takohemi sërish së bashku sot në lëndën e gjuhës Shqipe, do të mësojmë për një njësi mësimore e cila titulohet Raketa. Këtë njësi mësimore mund të gjeheni në librin e gjuhës Shqipe 2B, faqe 40 dhe 41. Andaj, më ndiqni me vëmendje. Çfarë përshohim në këtë fotografi? Çfarë mendoni fëmijë? Po shohim yje, planete, një raketë dhe një njeri i veshur me rroba të bardha. Po a thua, çfarë ose si thonë këti njeriu, profesioni këti njeriu cili është? Çfarë mendoni? A e dini? Ku gjendet kjo fotografi? Çfarë mendoni? Ku mund të jetë shkrepur kjo fotografi? Në hapësirë. Po ndryshe, si njihet hapësira? Ndryshe njihet edhe si galaktik. Po, si quhet personi që eksploron galaktikën? Çfarë mendoni nxënës, e dini? Sigurisht e dini tashmë ju. Është astronauti, po ashtu edhe e piloton raketën. Pra, me raketë ne shkojmë në galaktikë dhe eksplorojmë atë. Në vazhdim, do të mësojmë një poezi që titulohet Raketa. Se çfarë ndodh me personazhin ton në këtë poezi e shohim në vazhdim. Raketa, ermali me një pret, ndërtoji një raket, çkrenari edhe gëzim, unë djej, mojnën, që do të nisem fluturim nesër për në hën. Paq uratën shpirt o djalë, lartë në qiell kur të ngjitesh, ngjite pak dhe ecë nga dalë, se kam frikë mos më vritesh. Rruga ime për atje është e gjatë koha spret, po nuk eca si rufe, do të vi pas 100 vjetë. Të dashur nxënës, a keni ndonjë fjalë që nuk ua dini kuptimin? Një fjalë me ngjyrë të kuqe e kemi që është fjala urat dhe kuptimi i kësaj fjale është kjo. Urat do në të thotë bekim, fjalë a shpreje që i drejtohet dikujt për t'i shkruar mbar. Pra e uron dikën për t'i shkuar puna mbar. Shikoni mirë me kujdes këtë poezi, sepse do të analizojmë së bashku. Në vazhdim, do të mësojmë se sa strofa i ka kjo poezi, andaj shikoni me kujdes. Por, para se të shikojmë sa strofa i ka kjo poezi, do të rikujtojmë edhe njëherë se çfarë është strofa. Strofë quhet bashkimi i disa vargjeve, të lidhura për nga ana kuptimore dhe shpesh merim ndërmjet tyre, nga të cilet përbëhet një vjersh a një poem. Si pas numrit të vargjeve që përbëjnë strofën, dallojmë strofë dyshe që nënkupton dy vargje, strofë treshe me tre vargje, strofë katërshe me katër vargje, tetëshe e të tjerë. Po, sa strofa ka kjo vjersh, ose këtë vjersh që sa po e lexova, sa strofa ka? E shohim së bashku. Ka një strofë, dy, tre. Pra, kjo vjersh është e përbërë nga tri strofa, ndërsa strofat janë të përbërë nga 6 dhe 4 vargje. Fillojmë dhe e analizojmë këtë poezi. Qarko se çfarë ndërtoi Ermali? Çfarë mendoni që ndërtoi Ermali? Nën A, një anije, nën B, një varg, nën C, një raketë dhe nën Q, një aeroplan. A e ndërtoi një anije?
Sigurisht që jo. Po një varkë? Jo, as një varkë. Po ndërtoi raketë apo aeroplan? Sigurisht që ka ndërtuar një raketë. Lexo vjershën dhe qarko fjalët që tregojnë si ndihet Ermale. Në vazhdim, ju duhet ta lexoni vjershën dhe aty ku le tregon ndjenjë, duhet ta shkruani. Unë tani më e kam shkruar, shkrenari dhe gëzim, unë ndjej mojnën. Pra, Ermali ndjehet krenar dhe shumë i gëzuar për të arriturat e ti. Pse Ermali ndjehet krenar për udhëtimin që do të bëj? Çfarë mendoni fëmijë? Sepse do të mësoj më shumë për galaktikën, po ashtu edhe puna e ti e bën krenar atë. Andaj, që të ndiheni krenar edhe ju nxënës, duhet të punoni dhe të mësoni sa më shumë. Cila është këshilla që jep nëna Ermalet? Tek fjala e panjohur që treguam kuptimin, pra e uron, paq uratën shpirt o djalë, lart në qiell kur të ngjitesh. Ngjite pak dhe ec ngadalë, se kam frikë mos më vritesh. Pra, kujdesi i nënës ndaj Ermalit është që Ermalit të ketë kujdes kudo që është. Gjej fjalë me kuptim të ngjajshëm me fjalët e dhëna. Fjala mendje pret. Çfarë mendoni? Cila fjalë ka kuptimin e ngjajshëm me këtë fjalë? Mendje ndritur. Po fjala gëzim, ndryshe si mund ta quajmë këtë fjalë? I lumtur. Po fjala shpirt, si mund ta ketë kuptimin e ngjajshëm? Ju ka ndodhur shpesh prindërit të ju quajnë shpirt, jetë. Pra, fjala jetë. Çka dashur Ermali të thot me shprejet? Do të nisem fluturim. Çfarë mendoni fëmi? Shpejt do të nisem, pra do të nisem fluturim. Është shpreje që do të thot shpejt do të nisem, kur ne shpesh jemi përgut dhe nuk presim që duhet të nisemi shpejt për në shkollë ose kur jemi vonuar ndonjëherë. Gjë që nuk duhet të ndodhë as njëherë. Koha spret. Çfarë mendoni? Nuk duhet të vonohemi më shumë që të nisemi për të eksploruar dhe mësuar sa më shumë se koha na ikën. Pra, ju e keni parë orën se si ecën, nuk ndalet në një vend. Pra, ajo kal tregon kohën që ikën shpejt. Pra ikën si rufe, shumë shpejt. Shkruaj strofën e fundit dhe komentoje. Ne mësuam se çka është strofa, pam që kjo poezi ka tri strofa, dhe strofa e fundit është kjo. Rruga ime për atje është e gjatë koha spret, po nuk eca si rufe, do vi pas 100 vjet. Çfarë mendoni fëmi, cili është komentimi i kësaj pjese të kësaj strofe? Çfarë përshkruan Ermali në këtë strofë? Përshkruan rrugtimin që bën për në hën, po ashtu tregon se koha ikën, po nuk ikë me kohë. Rrugtimi për në hën dhe këthimi mund të zgjas deri në 100 vjet. Shpresoj që edhe ju nxënës të dashur, kudo që jeni, e keni më tani një komentim të kësaj strofe. Zgjidh njërën prej kërkesave,
përshkruaje me fjalë udhëtimin e Ermalit në letrën që i dërgoi nënës së tij dhe vizato sipas imagjinatës sote udhëtimin e Ermalit në përhapësirë. Në vazhdim, unë do të përshkruaj pak Ermalin dhe udhëtimin e tij, ndërsa për ta vizatuar, ju të dashur nxënës mund ta vizatoni në shtëpi apo shkollë kudo që gjindeni, sipas imagjinatës suaj, udhëtimin e Ermalit. Unë këtë përshkrim e kam marrë nga një bashkëmoshatari juaj i cili shkruan. Ermali përshkruan gëzimin, krenarin që kishte që do të shkonte në hënë, po ashtu tregon se çfarë do të bëj gjatë rrugtimit të tij atje. Ai nuk harron të sigurohet që të mos vonohet për në udhtim. Të dashur nxënës, mësoni sa më shumë që në të ardhmen ndoshta edhe ju një ditë do të bëheni astronaut dhe të shkoni në hënë, të eksploroni galaktikën. Andaj, deri në takimin ton të radhës, mirë mbeqshi dhe miru takofshim.